Opozita që refuzon të vetmen opozit të besueshme të qeverisë, nga Meru Base. I kuptoj qëndrimet politike të grupeve opozitare kundër rezolutës së shumicës në pushtet për një reformë të re antikorrupsion në vend. Ju duket pak e rëndë që qeveria e cila është më e akuzuar se palët e tjera për korrupsion të marrë iniciativën për këtë reformë. Në këtë aspekt, mirë kuptohet abstenimi apo dhe vota kundër rezolutës. Por problemi është pak më i thellë, tek programi që ofron rezoluta. Duke qartë se bëhet fjalë për një iniciativë parlamentare gjithëpërfshirëse, me një plan veprimi që ka miratimin e SBA-s dhe BE-s, në një farë mënyre, kërkohet një fuqizim i traditës që ka krijuar tashmë SPAK në Shqipëri. Dy janë arsyet e besueshme pse foltorja nuk mund ta mbështesë këtë reformë. E para, që kjo reformë vazhdon fuqizon rolin e SPAK dhe e dyta që këtë reformë mund ta mbështesë SBA dhe BE. Të dyja janë kundër mendesisë së foltores, e cila nga një anë ka premtuar shkrirjen e SPAK dhe nga ana tjetër i ka shpallur luftë ndërhyrjes së perëndimit në punët tona në emër të sovranitetit. Kështu si është katandisur opozita në Shqipëri, ku shumica është armike e tricisë, ka vetëm një shpresë që kjo qeveri dikur të rrëzohet. Shpresa është që SPAK të vazhdoj të bëj masakrë mbi çdo të akuzuar nga qeveria dhe të kthehet siç në fakt është aktualisht si i vetmi luftëtar serioz kundër qeverisë. Çdo individ apo grup opozitar që dëshiron rrëzimin e qeverisë, dikur duhet i bashkohet opozitës më të madhe në vend. Dhe kjo opozitë nuk është Berisha me Metën, por SPAK-u. Vetëm duke mbështetur SPAK te drejtsinë e re, opozita mund të fitojë besueshmëri dhe të rreshtohet në anën e tretë të historisë. Për ironi të fatit të tyre, në anën e SPAK rreshtohet Edi Rama dhe qeveria, që janë viktimat më të mëdha të tij. Dhe këta krijojnë perceptimin se janë në gjendje të korrigjojnë vetveten përmes drejtësisë. Madje në vend të vizor nga ky kontrast, ja përmendin sot në kuvend Edi Ramës si të met të madhe që mbështet SPAK dhe antikorrupsionin, ndërkohë që akuzohet qeveria e tij për korrupsion. Po ky është gjithë problemi. Opozita, kështu siç është, nuk bëhet dot kurr shumicë pas SPAK. Madje pa mbështetje të hapur dhe pa rezerva ndaj tij. Nëse nuk e bën këtë, ajo humb aleatin e saj kryesor në këtë betejë, e cila nuk është më betejë ideologjike mes së majtës dhe së djathtës, por betejë politike mes një shumicës qeverisë që pranon të gjykohet dhe një pakicë që rri rrugëve dhe shpall armik të saj, armikun më të madh të qeverisë, vetëm për shkak të Sali Berishës. Atëherë, mjafton vetëm ky shkak që ata të vdesin në opozitë.